Një tjetër episod për plasjeje midis kryetarit të bashkisë të Dibrës që i përket Parti Socialiste dhe zyrtarve të tjerë që i përkasin PDU-s, me të cilët ka bërë fushat dhe ka fituar zgjedhjet lokale pas video skandalit të Shukri Xhelilit, është regjistruar brenda ambienteve të bashkisë. Shkaku për tensionet e raportuara ka qenë njoftimin që i është bërë shefes së kabinetit Elisava Metasani për t'u larguar nga puna, si pasaj vetëm për faktin se i përket partisë PDU, bashkë aleate e PS-s në zgjedhjet vendore. Për Ora News, zonja Metasani pohoi se zotron dy diploma dhe është e gatshme të japë çdo provim apo konkurs që nevojitet. Nuk pranoj largimin nga detyra pa arsye ligjore dhe vetëm të komunikuar verbalisht nga drejtori i burimeve njerëzore dhe kryetari i bashkisë. Lajmin për shkarkimin e saj shefja e kabinetit e mori pas konfliktit që dëshmon se dëgjoi të bëhej në zyrën e kryetarit të bashkisë Muharrem Rama me drejtorin e burimeve njerëzore Drini Mataj, i emëruar një muaj më parë në këtë post dhe që sipas pretendimeve të përfaqësuesve të PDU vjen nga jugu i vendit dhe nuk ka asnjë lidhje me Dibrën dhe problematikën e qytetarëve aty. Zonja Metasani thotë se prej kohë është përfaqësuesit e PDU-s në bashkinë e Dibrës ku ata duhet të bashkëqeverisin me PS, nuk janë përfshirë në vendimarrje, ndaj thekson se një pjesë e tyre kanë qenë tërësisht politike. Kryetari i bashkisë së Dibrës Muharrem Rama ndërkohë nuk pranoi të komentojë.